أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله فلندريمت إتاكوين وتم الله تمذروار وتم أتا فلندرويم edhe vetëm prej ti ndihëm dhe falje kërkojmë, paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjithë besimtar musliman që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pastaj e falendrojmë Allahun Teala për begatit dhuntit e shumëta të cilat na i ka dhanë dhe pa fije dyshimi se nga begatit dhuntit e shumëta që na i ka dhanë Allahu Teala janë edhe kohët, sezonat e veçanta në të cilat besimtari mund të gjindet duke bërë ibadete të veçanta. Dhe pas muajt të bekuar të Ramazanit, muaj i cili është muaj i begative të shumta, vije një sezon tjetër, sezon edhe kjo e begatshme, sezona në të cilën është një ibadeti veçant, dhe është në këtë kohë të veçant, e është ibadeti i haxhit. Dhe haxhi është një prej shtyllave fundamentale të islamit. Dhe ja tash jemi në muaj të haxhit, muaj për të cilët Allahu Teala ka thënë el haxhu eshhurun ma'lumat, haxhi është në muajt e njohur, haxhi është në muajt e ditur, haxhi është në muajt e caktuar. Dhe dietarët islam kanë thënë se muajt e haxhit janë muaj Shawal, muaj Dhulqa'da dhe 10 ditë e para të muajt Dhulhijja. Dhe muslimanët tash janë në sezonin e haxhit. Sezon kjo e cila karakterizohet me këtë adhurim të madh e që është haxhi. Dhe haxhi është obligim për ata të cilët kanë mundësi që ta marrin këtë rrugë. Allahu Teala në Kur'an thotë وأتموا الحج والعمرة لله. Kryeni plotësoni haxhin dhe umrën për Allahun Teala. Pastaj Allahu Teala na thret dhe thot: "Walillahi 'ala an-nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila." Haxhi është bër obligim për njerëzit të cilët kanë mundësi me marë këtë rrugë. Kanë mundësi me rrugëtue apo me udhëtue për në vendet e shenjta. Dhe Allahu Teala e bëri haxhin obligim të veçantë, sepse kryhet vetëm njëherë gjatë jetës. Pra, obligueshmëria e haxhit është njëherë në jetë për ata të cilët kanë mundësi. Derisa Ramazani është do vit, zekati për ata që kanë pasuri është do vit, namazi është 5 herë brenda ditës dhe natës, haxhi është vetëm njëherë gjatë jetës. Dhe çka kemi për qëllim me fjalën haxh?
sepse keq interpretohet apo keq kuptohet shpeshherë tek ata të cilët nuk i njohin dispozitat fetare, nuk i njohin rregullat e fesë, nuk i njohin shtyllat e fesë. Dhe keq interpretohet në mas se haxhi është turizëm dhe haxhiu ai që kryen haxhin është turist. E që të dyjat janë gabimisht të interpretuara, sepse haxhi nuk është turizëm, po haxhi është një qëllim apo një njet i cili buron nga zemra e besimtarit për me vizitue shtëpin e shenjtë Qaben me qëllim që aty të bëjmë adhurimin e tawafit, të sillemi rreth Qabes, pastaj pasi ta përfundojmë tawafin, të bëjmë sajin ecja që është në mes dy kodrinave Safa edhe Merwa, e pastaj është edhe qëndrimi në rafshnaltën Arafat. Ai cili pra kryen këto shtylla të haxhit, ai është haxhi. Ndërsa ai cili shkon edhe vetëm e viziton Qabën, por nuk bën tawaf, nuk bën saj, nuk del në Arafat, nuk vishet në ihrama fillimisht, ai nuk ka kryer haxhin. Ai nuk e ka kryer haxhin. Ndërsa këta që i kryejnë këto ceremoni fetare, këto rituale fetare, këta janë haxhilerë. Këta janë ata të cilët e kanë kryer shtyllën e pestë të Islamit. Pra haxhi vërtetohet me ajete kuranore. Obligueshmëria pra e haxhit është në Kur'an. Pastaj është edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe këtë shohim në hadithin e Xhibrilit alaihi salam, i cili i vjen profetit ton sallallahu alaihi wasallam duke qenë ai ulur me shokët sahabët e tij, dhe i vjen Xhibrili në formë të njeriu, në formën, në pamjen e një beduini, me rroba shumë të bardha dhe flok shumë të zeza, që i habiti ata që ishin të pranishëm, sepse zakonisht beduini kur vjen prej shpëtirës, normal që rrobat i ka të pluhnosura, edhe flokët i ka të pluhnosura, ndërsa nuk shihej fare ndonjë shenjë e njeriu të shkëtinës apo udhëtarit në për shkëtinë. Dhe i afrohet profetit ton sallallahu alaihi wasallam dhe e pyet, o Muhammed, thot, më trego mua çka është Islami, më informo mua çka është Islami. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot, Islami është të dëshmosh se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, dhe të dëshmosh se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Pastaj të dish se ki e për obligim faljen e namazit, dhanjen e zekatit, agjërimin Ramazanit dhe viziten e Qabes njëherë në jetë kush ka mundësi. Pra, ky hadith i Xhibrilit a.s. e konfirmon qartë se haxhi është një prej shtyllave fundamentale të fesë islame. Bile, në shumë hadithe, kur flitet për punët më të mira të mundshme, e që rënditen zakonisht nga tri punë, e që vijnë dhe të thëtë punë të ndryshme që i përmendë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, njëra prej atyre punëve më të mira, apo prej tri punëve më të mira, është edhe haxhi. Dhe në hadithin e Ebu Hurajrës radhiyallahu anhu, thëtë suile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ejul amali afdal, e kanë pyet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cilat janë punët më të mira, cilat janë punët më të vlefshme, e Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thonë, imanun billahi wa rasulihi, besimi në Allahun dhe në të dërguarin e tij. Kjo është puna më e mirë dhe e pa kontestueshme. Dhe çdo herë kur është pyet Resulullah sallallahu alaihi wasallam, cila është puna më e mirë, çdo herë e para ka qenë besimi në Allahun Teala. Pastaj e dyta, e treta kanë ndryshuar prej njeriu në njeri. Kanë ndryshuar prej vendit në vend. Por në këtë hadith, puna e dytë, thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, është jihadun fi sabilillah. Lufta në rrugën e Allahut. Lufta apo jihadi në rrugën e Allahut. Pastaj e kanë pyetur cilla është puna tjetër më e mirë, ka thonë haxhu mabrur, haxhi mabrur, e që në fakt është haxhi i pranuar. Pra puna më e mirë
prej punëve që mund të bëjë muslimani është me bë haxhin, po jo haxhin sa përsyje faqe apo me qëllime jo të qarta, por me një qëllim të vetëm që e bën për hir të Allahut. Me pasuri halal, me një të pastër, me sjellje korrekte dhe me kryerjen e rituale fetare ashtu si duhet në kohën e vet, dhe ky inshallah taala mendohet të jetë haxhi mebrur, haxhi i pranuar. Dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam na tregon se haxhinjet, haxhilerët, ata janë mysafirët e Allahut taala. I ka thirr Allahu dhe i ka thirr të gjithë muslimanët, e që janë me miliarda sa në përbot, ndërsa zakonisht 2 apo 3 milion çdo vit i përgjigjen thirrjes së Allahut. E tash nëse ndalet njeriu në këtë botë dhe shikon njerëzit që ka për rreth dhe shikon në mesin e atyre njerëzve një njerëz që është më autoritativ, që është njeri i cili ndoshta ka rrit më shumë se të tjerët në të gjitha sferat e jetës. Ky njeri nëse ta bën ftesën ti me nxitim do të përgjigjesh ftesës së tij. Sikur sot që shën politikant, apo që shën pasonikët, apo figurat publike, nëse të ftojnë, nuk kje ndo një hezitim, shka një përgjigjesh ftesës. Edhe kur ti përgjigjesh, po rrinë një orë, dy, apo tri, apo një dit, apo një javë, edhe kenajt me njëri të rëndëmt. Ai nuk mundet me të dhonë shpërblime, ai mundet me të pagua ditën edhe javën që kenajt me te, po nuk mundet me të dhonë sevap e shpërblime të cilat do të gjinën botën tjetër. Ndërsa kur të bësh një krasim, edhe pse ndoshta është krasim i palejuar apo banal, ty të ka thirr krijuesi i krijesave, edhe po heziton me ju përgjigj. Se në vendin tonë është shumë numri i vogël që i përgjigjen ftesës së Allahut, thirrjes së Allahut. Sepse nuk e kanë kuptuar në esencë çfarë ka në vete, apo çfarë ngërthën në vete haxhi. Dhe mos kuptimi i çdo dispozite të Allahut rezulton me lënien e saj, apo me mangësi në atë dispozit. Sikur ata që nuk i din vlerën namazit, apo nuk i din vlerën zekatit, apo agjerimit, nuk i kryjnë asnjë nga prej këtyre. Ata sa e din, aq edhe e duan. Ata që e din ma shumë, e falin ma shpesh. Ata që e din ma pak, e falin ma rral. Ata që e din edhe ma pak edhe ma rral, e ata që se din, e lën namazin krejt. Apo agjerimin, apo edhe haxhin e këtë rast. Ndaj, duhet të kemë parasysh se ftesën për haxh ne ka bo Allahu Teala. Dhe pas luftës kemi pas një përvoj, kur disa herë, 3-4 vite, ka qenë një donacion prej mbretit të Arabi Saudite. Dhe kemi pas e haxhilerët mburëshin duke thonë se une jam musafiri mbretit. Ne jemi musafirë mbretit, si kur donin me thonë se ne nuk jemi haxhi të rëndamtë. Po ne jemi haxhi të privilegjuar. Në fakt, nuk ja vlen me qenë haxhi i mbretit. Ja vlen me qenë haxhi i mbretit të mbretërve. I ati që është kryesori, e ajo është Allahu Teala. Andaj, ata që bojnë haxhi për hir të Allahut, ata janë ekskluzivisht musafir të Allahut. I ka zgjedhë Allahu Teala ata. Për ata, në hadithin e Abu Hurajres, thotë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, el hujjaju wal umaru wafdullahi. Haxhilerët dhe ata që bojnë omren, që është vizita qabës, jashtë kohës e haxhit, para haxhit apo pas haxhit. Ata janë mysafirët e Allahut. Nëse e lusin Allahun, Allahu u përgjigjet atyre. Wa in istaghfiruhu ghafara lahum, e nëse i kërkojnë falje, bojnë istighfar, i kërkojnë falje Allahut Teala, Allahu u afal atyre mëkatet. Andaj duhet jem të kujdesshëm të mos e lëshojmë rastin. Edhe ai rast ndoshta nuk tipet çdo vit. Tu ka dhon këtë vit ndoshta nuk e ke këtë rast vitin e ardhshëm. E të jemi vigilant, të jemi të kujdesshëm. Momentin e parë kur na jepet rasti për me bë kët ibadet, kët adhurim, le të përgjigjemi thirrjes së Allahut Teala. Në hadithin tjetër që shënon Ibn Hibani dhe Ibn Khuzejme,
Thëtë Rasulullahi s.a.s. Vafdullahi thalatha, musafirët e Allahut janë tri grupe. Dhe ata janë el haxhu, wal mu'tamiru, wal ghazi. Haxhiu, mu'tamiri ai që bën umren dhe ai që lëftan në rrugën e Allahut Teala. Pastaj, haxhi për shkak të sakrificës e madhe, vështërsive, mundimeve, e ndoshta dhe vujtjeve dikush që përjeton gjatë rrugëtimit, është quajt edhe gjihad, dhe është një lloj i gjihadit. Në hadithin e Hasanit, birit Aliut radhiallahu anhuma, thot, ka arë një njeri të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, dhe i ka thonë, inni gjebban, wa inni dhaif, i ka thonë, une jam frigacak, une jam i dëpt, nuk mundem me shku me luftue, a ka për mua ndë një zavendësim diçka me kryen ndonjë punë që zavendëson luftën me kompenzuar ato që kum lshu rastin për luftë. E Resulullah sallallahu alaihi wasallam i ka thënë halumma ila jihadin la shawkata fi. Mirë se vjen në një jihad që nuk ka gjemba, nuk ka therra. Edhe kjo është befasue. O shudit, cili që janë ka i jihad që nuk ka vështërsi, nuk ka therra. Ka thonë Resulullah s.a.s. el haqj, a i ka thonë është haqji. Pastaj në hadithin tjetër të cilën e tregon Ebu Hurejra radhiallahu anhum, thotë Resulullah s.a.s. jihadul kebiri, wal dhaifi, wal mar'a el haqj. Thotë jihadi i të vjetrit, jihadi i të dobtit, dhe jihadi i gruas është haqji. Pra, pasi këtyne ndoshta nuk ju epet, rasti me qenë në vijen e partë të frontit, dhe me luftu në rrugën e Allahut, atër kër e kërkon nevoja, jo kur është paqa, por kër e kërkon nevoja, atër Allahu u akompenzan atë mungesën e tyra atje në luft, duke qenë këta haxhiler, pra të vjetrit, të moshuarit, të dobtit dhe grat, kanë mundësi me luftu në rrugën e Allahut, duke e krye haxhin. Pastaj, thotë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, se haxhi i fshin apo i lan mëkatet e mëhershme, ato të cilat i kemi bë para Allahut Teala, të gjitha ato gjëra që i kemi bë para Allahut, të gjitha ato falen me kryerjen e haxhit. Ndërsa ato borxhet që i kemi ndaj njerëzve, ato duhet t'i kryjmë para se të shkojmë haxh, sepse edhe nëse kryjmë haxhin, nuk falen borxhet që u ka njerëzve. Dhe shahidi që bien në vijën e parë të frontit luftës, nuk i falen gjunahët krejt. Të gjitha i falen përveç borxhit që ka njerëzve. Andaj pra, të jemi të kujdesshëm dhe të mundohemi që të mos i mbesim borxh askujt. Nuk është të borxhi vetëm me para, po borxhi me fjalë, borxhi me sjellje, borxhi do të thotë është i lloj-llojshëm. Të mos i him dikujt në hak. Sepse ka mundësi që kryjmë haxhin edhe nuk na falet. Po nëse ne nuk i kemi borxh njerëzve, po kemi katë gjunahe, kemi mangësi në ibadet, ato falen me kryerjen e haxhit. Për ata thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam hadithin e Abu Hurajres, men haxha fa lam yarfudh wa lam yafsuq, raja ka yawmin waladathu ummuh. Ai cili kryen haxhin për hir të Allahut dhe largohet prej fjalëve të cilat flasin rreth aktit intim, rreth punëve intime, dhe largohet prej fjalëve të cilat janë të ndyta, fjalë të pista, ai do të kthehet prej haxhit i pastruar prej mëkateve sikur atë ditë kur e lind nana e tij. Do thotë do të kthehet i pastër, do të pastrohet prej mëkateve. Ndërsa nuk është për qëllim se do të kthehet sikur atë ditë kur e lind nana foshnje, por është për qëllim se do të kthehet pa mëkate, pa gjënahe. Pastaj haxhi e largon varfrin. Haxhi e largon varfrin dhe haxhi i largon edhe mëkatet edhe gjënahet. Në hadithin e Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhum, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë
تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب. كثن كرين حاجن اذ عمرن سبسه كتو دويا اي لارغوين جناهت اي فشين جناهت ذا اي لارغوين وارفرين ذا حجليرت تتسلت بوين شبنزيم نحج ايا تا بوين ات شبنزيم ajo që ju ndihmojnë të tjerëve në haqë është cikur shpenzimi që bojnë në rrugën e Allahut fi sabilillah. Për ata në hadithin e Burejdës ka thonë Rasulullah s.a.s. en nefakatu fil haqji ka nefakati fi sabilillah, e dirhemu bi 700 dhif, që do të thët shpenzimi në haqë është cikur shpenzimi në rrugën e Allahut, cikur shpenzimi fi sabilillah, për një dirhem shpërblehesh me 700 fish. Do të thotë për 1 euro shpërblehet 700 fishin e saj që ke shpenzuar atje. Pastaj thotë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam se haxhi e ka një shpërblim për të cilin të gjithë punojmë. Dhe sikur të mos ishte ky shpërblim, nuk do të kishte kuptim as praktikimi i kësaj feje. Sikur të mos ishte ky qëllim i këti shpërblimi që ka premtu Rasulullah s.a.s. për haxhin, nuk ja vlen njeriu të mundohet dhe të punon pun të cilat i kërkon feja islame. E shpërblimi është gjeneti. Dhe Rasulullah s.a.s. hadithin që shënon Imam el-Bukhariu dhe Imam Muslimi, thot el-haxhu el-mebrur lejse lehu l-gjezau illa l-gjenne. Haxhi pranuar nuk ka tjetër shpërblim përveç gjenetit. Dhe Allahu na mundsof neve të jemi prej atyre të cilëve u ka pranuar Allahu haxhin dhe e kanë shpërblimin xhenetin e Allahut Teala. Pastaj shpërblimi është edhe për ata të cilët ndoshta kanë rastin të vdesin në haxh, duke krye ato obligimet fetare. Dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thon hadithin e Xhabirit radhiyallahu anhu, hadha al-bayt du'amat al-islam, faman kharaja yawm hadha al-bayt min hajjin aw mu'tamirin kana madmunan 'ala Allah, in qabadahu an yudkhilahu al-janna wa in raddahu raddahu bi ajrin wa ghanima. Thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, çabeja shtëpia Allahut, kush niset për atje për haxha, për umre, është në nëmbrojtje, në nësigurinë Allahu Teala. Nëse ai vdes gjatë udhëtimit apo gjatë ceremonive fetare, do të ketë shpërblim xhenetin. E nëse kthehet shëndosh, do të ketë shpërblime të mëdha dhe fitim. Dhe ka raste, po janë rastet e ralla, që edhe prej agjilerëve tonë ndonjëri të vdes atje. Dhe është vdekje e shkëlqyeshme. Sepse ata që vdesin në haxh nuk ka fije dyshimi se do të jenë të privilegjuar edhe në botën tjetër. Dhe disa nga dietarët ton, Allahu im shiroft, tregojnë se Hafiz el-Barzali, që ka qenë autori librit e tarikh wal mu'jam el-kebir, sahër që lexon të hadithin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, që tregon për njeriu të cilin e ka rëzuar devja ti, e a ishte në ihrama dhe në gjendje vdiq, e për të ka thonë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, fe innehu jubath jaume l'kijame mulebbia, a i dhëtë rinjallët ditën e kiametit, duke thonë telbien, që është lebejk Allahumme lebejk, lebejk e la shërike leke lebejk, inna l'hamda wa ni'mata leke wal mulk, la shërike leke. E kë Hafidh el-Barzali, sot që lexon këtë hadith, çante as shumë, sot që fillon të dridhej trupi edhe zemra. Dhe gjithmonë kishte dëshirë dhe shpresonte të vdes sipas këtij versioni të hadithit, duke qenë në ihrama. Dhe deshti Allahu Teala që vdiç në haxh në ditën e 3 të Dhulhijhes, në vitin 738 të Hijretit, dhe vdiq kë dietar duke qenë në ihrama, vdiq në kohën e haxhit. E sigurisht se Allahu Teala çdo njerit ja jep ato që dëshiron, por
jo vetëm e dëshiru me gojë, por edhe me punu për te, dhe me dashtë sinqerisht. Dashuria e sinqer për një gja e dëshmon për Allahut se vërtet e dën atë send. Andaj Allahu herë të avonë do të jep ato që e kërkon. Ndërsa dashuria jetë shkurë që është vetëm një da, një lutje, një dëshirë për një ditë, për një badet apo për një gjë, është shumë shkurëtër dhe nuk e dëshmon sinceritetin, nuk e dëshmon devotshmërinë e besimtarit në da që bën për atë gjë apo për atë send. Andaj, pasi që jemi të thirrur prej Allahut Teala, është e udhës të gjitha ata që kanë mundësi, burra dhe gra, djem edhe vajza, që t'i përgjigjen ftesës së Allahut. Dhe kush planifikon, kush programon programin e ti vjetor, mos t'harroje se duhet t'a fusë në atë programin e ti vjetor edhe haqën gjdo vit. Dikush kishte me thonë, po ne e kemi bon njetin për gjdo vit, po nuk po në realizohet. Bon e njetin sinqeresht për Allahut, do të realizohet, herët avon do të realizohet. Gjysma, po ma shumë se gjysma e popullatës sonë, gjdo vit bojnë plane për deti. Dhe çdo vit gati e realizojnë se e kanë sinqerisht dhe insistojnë me ngulëm që ta kryjnë do thot pushimin deti, on brek detin shqiptar, on brek detin malazez, on brek detin turk apo spanjoll apo italian apo krat apo gjetiu. Dhe e ka njëjetin qëllimin gjithsesi me krye edhe merr familjen 5 antarësh, 7 antarësh, 10 antarësh dhe çdo vit e kryjnë pushimin në brek det. Ndërsa për haxh, po, amar, inshallah, në e selë zotë, inshallah, në e qënë zotë. Po, veç kjo, inshallah, me majët gjuhë, se jo me zemër, kjo nuk realizohet. Po, kure kje, sinqerisht, dhe vendos me zemër, Allahu Teala do t'i lehtësën vështërsit materiale, do t'i lehtësën vështërsit materiale, dhe do të mundësohet për me krye haxhin. Dhe të parë tonë, generatat e selefve vërtet kanë qenë shembull apo kanë lanë shembulltyr se si duhet muslimani të veproj me haxhin. Ata kanë jetu në rrethana shumë më të vështira ekonomike, kanë jetu në kriza të ndryshme, kanë jetu në varfëri të skajshme, mirëpo kur ka qenë pyetja i ibadeti Allahut, ata i ke gjetë duke dhanë sadaka, duke dhanë zeka, duke kry haxhin, duke ndihmu të varfërin, duke u përkujdes për jetimin, për të vejat, për pleqet, plakat dhe të tjerët. Andaj, vetë i dashurin Rasulullah s.a.s. kalanin muaj, një, dy apo tre muaj, e në shtëpinë e ti nuk ndizë e fare zjarri, sepse nuk ishin qëfar të zinin, nuk ishin qëfar të fërganin bi zjarë. Po e kalanin me qumsht, me uj, me hurme. Mirë po, kur ishte një badet, dëshiran të sakrifikon për Allahun, dëshiran të me dhonë për Allahun, Allahu ja silte. Për ata dhe në haxhin e Rasulullah s.a.s. e shohim se me dorën e ti ka therë dikun mbi 60 deve dhe mi ishin e tyre va ka shpërnda nevojtarve që ishin haxh. Dërsa ka shpenzu dikun për 100 deve. A 60 i ka therë me dorën e ti të bekuar, pastaj ka thonë Aliu të vazhda therë edhe të tjerat. Ndërsa ne nuk po kemi mundësi një kurban për Allahun. Ndërsa me tarë miqë spari, apo miqë zdyti, apo gjumaja, apo ku e dinë takimi i grave, i nusës me shoqe, aty po ka mundësi me bo në restorant, po ka mundësi me mira e romi bo. Vjen dita e kurban bajrami, nuk po ka mundësi një kurban e familje. Për njerëz do të thëtë, po sakrifikon, edhe po hindo është edhe në harame me muzike, me lakuricije, me përzimje, me meshkuj e kështu me radhë. Dërsa këtu i badeti një kurban për Allahun, me sakrifiku një kafshë dvogën me ndoshta 120 apo 30 euro, e valla nuk po kemi çdo vit. Andërsa për punë tjera dënjas, për çdo vit po kemi. Çdo vit po kemi mundësi me shku me familje, ose në halal, dikush e dikush e në haram, i lakuricu familjen, a mo nuk po ka mundësi me shku njëherë brenda jetës. Pra ta njerëz që s'kan ditë me programua jetën e tyre, i shohëm se i ka bo 70 vite, e gjithmonë ka pas pagë mujore, e ka pas mira materiale, kur nuk e ka bo dërt punën e haxhit. E tash kur i ka bo 70 vite, thëtë valla mus po mundësot se kam penzionin 40-50 apo ma shumë të 80 euro. Po pse nuk shkove kur e po të rogën 2000 marka apo 1500 marka. Pra, arsëtimet janë gjithmonë
të mundshme, po kemi dy lloje shtetimesh, ato reale, konkrete që i pranon Allahu dhe ato që s'janë reale, s'janë konkrete, ato janë shtetimet e shejtanit të mallkuar. Andaj tregon Esfet ibn Jazid an-Nakhai se gjatjetës së tij kishte bërë 80 haxhe edhe umre. Do thotë umren edhe haxhin kur i ka mbledh 80 herë do thotë ka vizituar Ka'ben. Ndërsa Amr ibn Mejmun el-Audi ka bo 60 herë haxhin gjatë jetës së tij. Ndërsa Said ibn Jubairi kanë yuhrimu fi kulli sana marratayn, marratan lil-hajj wa marratan lil-umra. Said ibn Jubairi dy herë brenda vitit është vesh në ihrama. Një herë është vesh në ihrama për hajj dhe një herë është vesh në ihrama për umra. Ndërsa Said ibn Musajibi thët haqjështu 40 haqje, thët kam kryje 40 haqje. 40 herë thët e kam kryje haqjin. Ndërsa Abla ibn Zubejr ibn Awami radhjallahu anhu është një shembul i veçant. Për ta Mujahidi ka than nuk ka pas ndonjë ibadet që njerëzit kanë pas vështërsinë të, e që Ibni Zubejri të mos e ketë kryat i badet. Dhe të regohet se njëherë prej herve ka arë dhe thëtë një ujë madhë, vërshimet, e kanë vërshu Ka'ben, dhe e kanë bulu dhe thëtë gati atë pjesën poshtme, dhe thëtë atë pjesën përdheset Ka'bes, dhe nuk kanë mujtë haxhilert me bo tavafin, ndërsa Abdullah ibn Zubejri ka qenë prej të parve që ka bo tavafin duke notuar. E ka bo tavafin notim duke bo. Dhe thët i ka kaluë shokët e ti në adhurim, në ibadet që ka vështërsi. Dhe të regohet për Abdullah ibn Zubejrin, që është një historinë vete, se çdo ibadet që ka qenë doshta i ron për të tjerët, kjo e ka kryje me lehtësi edhe nuk i ka bo ndështë ndonjë përshtypje të madha, po nuk i ka bo ndonjë vështërsi, nuk i ka paraqit vështërsi. Andaj edhe ne, që jetojmë këtë kohë, mund të ballafaqohemi me vështërsi, sepse jemi njerëz, e kemi edhe probleme shëndetësore, mirë po kur të krasësh veten dhe kushtet bashkohore që i kemi ne, me këta që i përmendum prej generatave të hershme, Allahu i mëshiroft, dhe qoftë i knaqër me ta, atëre del se arsytimet tona jenë të pa logjikshme, të pa arsyshme. Dhe ajo që do t'ja drejtoja si kërkes të rive, është që në planet e tyre, afat shkurtëra, duhet të afusin haxhin. Dhe mos me pritë çdo herë prej dikujt me t'a bo haxhin peshqesh, me t'a bo dhorat, po vetë me u përkatitë. Dhe si arrihet kjo? Kjo arrihet duke e nda ditë e vitit, 300 e sa i ka viti, edhe për çdo ditë duke nda diçka prej gjepit në një ark e quajtur arka e haxhit. Dhe aty çdo ditë lëshon, ose 50 cent, ose 70, ose 30, ose 1 euro, ose 2 euro, në varet sa kije. Dhe besëmni, vlazer dhe motra, se dikun për 7 deri në 10 vite gati çdo i ri edhe e re mund ta bën haxhin. Edhe të vite ashtu kështu po na shkojnë neve. Ato që i kanë 20 vite le ta bëjnë plan që në moshën 30 vjeçare me kry haxhin. Ata djem që i kanë 15 vite le ta bëjnë plan moshën 25 vjeçare, po edhe 30 vjeçare nuk është vonë. Amo duhet me investue, se kjo është investim kapital. Ky është investim që ka për qëllim 100% Allahun. Investime tjera, do t'investoj për makinë, do t'investoj për shtëpi, do t'investoj për martesë. Edhe këtu janë investime të qelluara, po këtu përzihet edhe dëshira e dynjas, edhe luksi i kësaj bote. Përzihet me dëshirën për ahiret. Ndërsa haxhi është ekskluzivisht dëshirë e ahiretit, është udhtim i jetës. Është udhtim i jetës i cili nuk mund të krahasohet me asë ndonjë udhtim tjetër edhe nëse ke shëtit krejt kontinentet e botës. E lutim Allahun Teala, e lutim Allahun
gjithfuqishëm, Allahun që është bujar, na mundson neve me kry haxhin, edhe ato shumë herë, sepse lutja veç për një herë është varfri në do. Ata që janë të varfur, mendojnë se Allahu nuk ka, e thëtë Zot, vetëm një herë bëm atë mëshme. Jo mëre, Zoti ka shumë, lutë shumë herë, lutë shumë herë. Inshallah Allahu Teala na bën të mëshme. Na që kemi kry haxhin, Allahu na pranoft, edhe me shku prap na mundsoft. Ata të cilët nuk e kanë kry, Allahu jo mundsoft me shkue sa ma shpejt. Dhe mos harroni se haxhin e kryjnë ata që kanë dëshirë, jo ata që kanë parë. Haxhin e kryjnë ata që kanë dëshirë, jo ata që kanë para. Sepse nëse e këshin kry ata që kanë para, atëherë këjtë pasunikat e vendit tonë, që 99% për tyne se kanë kry haxhin, këshin shkuën haxh. Se zakonisht ata që shkojnë haxh, jenë kjo kategoria që i balafaqohen me vështërsi ekonomike. 90% haxhive që shkojnë haxh, janë dhe më thonë të shkallës që përbalen, apo jenë të kategorisë që përbalen me krizën ekonomike. Pak për i tyne janë që së përbalen me krizë. Pak për i tyne janë që përbalojnë letë haxhin. Po gjithë kanë vështërsi. Andaj, e lusim Allahun Teala që të nabon neve të jemi shpenzuos në rrugën Allahot, e jenë rrugën e shejtanit. Të jemi prej atyne që investojmë për armërin tonë, e jë për të kaluarën tonë. Të jemi prej atyne që shpresojmë të gjindemi naturmen apo radhen e atyre të cilët i ka vequ, i ka dalu Allahu për këtë vetë. E jënë turmen e atyre të cilët asë që i përmenë Allahu, asë që mërzitet për ta, apo asë që interesan për ta. E lusim Allahu të ala të na falë neve, të i falë edhe prindit tonë, edhe djetarët tonë, edhe të gjithë muslimanët kudo që janë, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.